Qia Tjetër gangster, qia rëmpje, tan gangstera lypsa. A, ca mojnë i qëndrëm, valla. A i hallexhi, po, po t'japim lek mos na ha karin. Shnet. Ta ka bon ky, ta ka bon ju shi motra tanëve. Tanëve, pa përjashtim. Kundra me ju shi motra, ca ti jeni shtu si boni live në TikTok. E i duket vetja pidha none, gjë se keni 1%. Zhan, kundra meje, jo ty jo Rozart, po krejtve sa jeni shtu ju shi motra të mpidh një ka një. Një ka një, më mu shu ka shu shdash, shtash vija u shi motrat në për shpia ku jeni. Po s'du vetune. Kupta, hini internet për sheft, mos rrini kam provokoni mu. Unë nuk du famë, unë gjithmonë ja kum lënë famën, ja kum lënë giftet, ja kum lënë tana gjanat. Unë e hin live për sheft, një orë, bën shaka me faren, hi me klevjen, hi me në një, ta këto kikum punë teme. Po mos hajde me më ksy në kar, se me më ksy në kar ja u shi motrat në pjell. A kam të si ju kum lënë si shumë në për internet bëbo llaga llaga llaga. Tandë ju kum lënë, ju kum respektuar. Kom respektu Klevjen, kom respektu Bellin, kom respektu Razardin, i kom respektu tanë shtu. Po kush më marrë për dobësi, ja u shi motrat në pjellë. Shikesh po ju them. Ja u shi motrat, në qëse zërin në fjalë bënë në kasot e tutje, jam djali më kurv. Vesh vetëm një gjë më të vogël, bëni do t'ju tregoj se se do t'ju bëj. Vetëm një gjë më të vogël për bandën do t'ju shi motrat. 24 orë live kam për t'ju shaj, do t'ju shi robt. Vari karista. Mos du me hi sa rrugër e pjedh ropsha, po jam me mu. Të më provoku mu, ta ka bo ky, ta ka bo ai, ta ka bo ky, lypsi karit. I kërë bës shirë këshirë gruën tande, vari karist, familjen tande. Je babë fëmish. Më më thuni mu hajde, hajde, o vari karista, se ku të vi do t'ju shi robt. Mos më thuni mu hajde, prit se do të vi. Prit. Prit se do të vi edhe aty ku jem, për shtin kom marrë kom e ta shi listën e dasmës, veç veç ndeksha. Se mos kujto se të kom lanë. Ty edhe shumë si ty, do ku t'ju vi do t'ju shi listën e dasmës, më nuk prish jetën teme për ju. A prishet jeta eme për fytyrë tame se si e ke ti Razar. Ose si fytyra Bellit. A prishet ose si fytyra do më të shimave tjerë në TikTok. A prishet jeta eme? Tan ke jetë si kam unë? Familje s'do gjë, unë ja shi robt, unë s'jam djalë i lodhëm, mërë. Unë s'jam djalë i lodhëm si jo, pjedh ropsha. Unë nuk jam djalë i lodhëm, unë kam respekt për familjen teme, për vëllain tem, për shokët mi, nuk i djegun rrethin si jeni ju rop shima. Po da, po do t'ju vi dita se kom ja u shkun puplat. Vari karista. Si një një njerëz dishini në TikTok, shani, boni si të fort, rrrr, provokoni, jeni pjedh të rëve tuj në për azile, në për në mshef, në për godina, rrini me policë me ardhë po shpis me një policin. Njëri më të shumë ftyra që s'panu me ftyra turku, ftyra serbi, ftyra pjedh ropsha, delni që të folni edhe shqip. Na keni hangër karin, ju s'keni pamje për shqiptar, më ju shifsha motrat në pjedh. Ju edhe pamje nuk e keni për shqiptar, se t'jeni shqiptar, hajt po jo bëjnë halal. Po ju as pamje nuk e keni shqiptar, as veprimet si keni shqiptare, as respektin se keni të shqiptarit, jeni kokrat e motërshimit, ju edhe shumë si është në internet. Varikarista, s'keni pamje për shqiptar, thash, s'keni vepra për shqiptar, s'keni burrni për shqiptar, jeni krejt motërshima. Pjedh ropsha. Do një fitol me realitetin, shikon realiteti, jo pjedh motre. Shikon realiteti, s'ke lidhje ti me mu. S'ke lidhje ti me mu, a ti as vëllai jot, as shumë si jo. Çka pata tash? Ciao, mos komenta më, vazhdo. E pata sa pata më u thon. Çka ke? Kush ka një gjë personale, një gjë si janë prek të më shkruajnë privat dhe ja shpjegoj prap. Asnjë lloj problemi nuk ka. Asnjë lloj problemi për secilin kush më prek në çit live se kum bon tash, vetëm shkruani privat ju shoj numrin, mos harroni karin. Zero. Ka një gjë personale njëri jashtë TikTokut e nisim jashtë TikTokut nuk ka as i problem. Nuk ka asnjë lloj problemi. Kush kush duket vetja burr, gangster, dalin jashtë interneti, ja shi listën e dazmës. Ku e ka, ku se ka. Lene TikTokun se dy herë më keni fut mrena, rob shima. Dy herë më keni fut mrena, kom firmos si, si, si legen. Keni desh, keni bën shmund me më fut në burg. Kjo nis prej te ai tjetri. Intriga, legena. Se ja fa jem si e lan shiftin e Aronit e tjetër e tjetër me fol qëtu me s'me shku me me me, me t'ja u mu shpin të rotol. Legena muti. Jeni mësuar jo. Nini dikon, jo, nini relacionin, nini tjetër nëse jeni kom bën llafi në internet jena acaruar e e kujtoni se jam bon, ju shi motra ato rëp shkërdhyma, me mua zero, me mua sito, se ju shoj me, me, me vizitu zotin. Varikarista. Brezi lin, brez lypsash. O brez i lypsash, brez mashtrusish, brez brez mo kurv. S'paska pas një Shqipnia si ju. Brez kurv, brez lypsash, o brez lypsash. O vlla, kemi kemi fol një, jo jo, më dëgjo, kemi fol një në privat ne, po çdo çdo që merresh me këta. Ore, me shita motor shima se më dalin me ftyrë o patriot, me shiftin shi bell motor shimit e e të këtij të këtij vllait vetër, se vin me ftyrën folin që shton shkon Më dëgjo, më dëgjo, më dëgjo, më dëgjo. Kam ti bani 10 vjet o motor shima në TikTok, që s'ma uli as leku humen, as as vrasat, as gangsterat, ju shifsha motrat në pill, e më prapë i njëjti, o motor shima. I'm the one here, o motor shima, pra në realitetin. O brazer, nxjerr vetëm 10 ju keni shit vetëm për lek, ju keni tut gangsterave, ju tuteni vrasave, jeni varikarista, jeni brezi mo kurv, kupto? O bish, nxjerr vetëm vetëm motor shimat, vetëm çunat, motor shima, rrahana, varikarista, prostituta, ju suportojnë juve vëlla. Nxjerr vetëm nxjerr nxjerr vetëm 10% të jetës reale që bën ti dhe shikoje do të shkruaj me njëri, do të kërcënoj me ore 10% të jetës reale që bën. Unë Unë ore 10%, 10% që ke bo, se unë t'i njoh shumë mirë bëma. Si, si këtu në Glasgow e, e në Rotherham e, e kudo, e në Barnsley e në Sheffield. Sa të kom tash të mësojnë ty në jetën e sa të thotë jam ai të mësojnë të tregojnë gjëra të shkojnë në burg. Si po, vëlla. Atë ore 10%, 10% të tregosh. Po 10% që 10% në o Amarido, veç në ndek shanë hisha në dhe, në gjë të thonë gjë, vetëm që se desa i në dhe, se pa ja u shi motën s'ko me lan, do t'ju vi koha edhe këtyne. O, e marrë shok, e ju premtoj, e ju premtoj se dhe jem më i keq në TikTok, do t'ju shi motrat, kom ja u nxi jetën. Me tregu, me tregu, me Se me tre... një punë dhe shnu. Me tregu 10% ta pshurën, o shok. Pshurën, me tregu 10%. Ta rop shkërdhyma. Me të më thonë, të ka ra, të ka ba, të ka këthy, të shifsha rop. Unë jam sha ideal, unë jam sha ideal, se kur më kanë me nga stres, me milin, me çunat, si ja i mani për gangstera, i kom thonë që ku flej, nëse je pjedh me unë, unë jam tag, sun të vi, hajde, qëtu e flej unë, qëtu e kom shpinë. 6 muaj kom lejnë të shtëpi orë pshima. E dini shumë mirë. E të pres, ku do të shoh kari, nëse ka në njëri se djasht TikTokut, që do, do më gatru me mua, unë jap dorën për burr. Nëse vetëm njëri, që do, ka probleme jashtë TikTokut, jo në TikTok më na pash bota, po jashtë TikTokut të tregoj kush është banditi. Provojni bolet, nëse keni një burra, i thuni vetit gangstera. Motor shima. Mos u merr me këta bish, po Mu ju keq, po si ti je lyps më vëlla. Se okej, ti je ti dikushi, ti je gangster, hajde nxjerrë mu keq, se edhe ti je gangster Ramaida. Zajm shembull dhe vëlla, më fal se ti s'ke lidhje fare me këtë punë. Ti je djalë gangster, si e lyps nuk je kurkush. Dhe shifti këtij do me mul mua pak, okej, le të ka drejtë se a djalë i fort, mundet me hangër me mua vet. Po je ti mër motor shirë se rre lyp lulin 24 orë. Shet fëmin, shet nanën, shet invalida, shet njerëz smur për famë. A kam kupto? Un kam shumë. Un kam shumë. Un kam. O vlla, un kam shumë, po si kam si përmend asnjëherë në TikTokun, o vlla. Ti them privat. Na kanë mërzit ama i për kokë asaj në unë i kena lënë si shumë na kanë mërzit, na kanë hangër karin apo. Lefa, po normal që të lefarin me bon shaka, le tjetrin, le tjetrin, le tjetrin, hajtë se shok shqiptar, hajtë se jena në live, hajtë se s'ka gjë, hajtë kum toleru shtu, hajtë se dikush e ka moshën e madhe, respekto bandit si je djalë rrugë, je djalë kardher, mos e degjenero filanin se Ta, e ka i farë moshe, le. ta kam thoni, ta kam thoni llafën o Theram, rrije që ke qenë para 5 vjetësh. Jo ai që e bër tani. Jam jam baj mirë por se vari ka në vjek kam sa edhe robur, në vjek keq për shumë njerëz, në vjek keq për shumë njerëz, se jena shqiptar robur. Po Thonjt, thonjt me pinca siç ke bo me kohë. Dash kom për t'ju shpi motra ty në unë, jo thonjt me pinca, po do t'ju shkojnë në shtëpia, as me fje gjumë s'kom për t'i lënë motra shimat. Do t'ju vinë natën në shtëpi, do t'ju shi motrat në pjetë. Natën në dytë natës, ku i ka fjeni gjumë, kom ardhë me ju shi motrat. Si shtë do. Edhe ju, edhe ju motërshire që shani këtu me komente, nuk flas këtu në TikTok, unë se s'merrem fare. Kush do privat, t'ju lej takim. Ha, mër motor shima, hajde në privat ju shifsha motrat në pjetë, leni komentet, një thot. Hajde në privat na testoni. Nuk njoh njeri unë këtu në TikTok, vlla. Në privat i flasim gjitha. Fis derra muti. Ikë vlla që të të përshëndes. Dëgjohemi. Ciao. Matërshima. Sa më frate, jo. Do një luh me bandën jo. Brek muta. Brek muta, fucking fils de pute. Lypsa, këshi motra që tash. Se më keni nëzaj, pje dhe rofsha. Do një luh me bandën. Prishtinës, do luft me bandën këta. Do një luft me bandën ju, varikarista, lypsa. Pjedhropsha. Shpecat. Ju si ju, ju të Kosovës se rini ka komentoni shpeca, shpeca. A dini se me na u shu neve kari, vim ja u shi motrat në Prishtinë. Ku t'ju shot juve kari, vim ja u shim ato motrat serbe si i keni. E dini a se dini ju? Si shkuni shpjec, shpi, shpjeca, të shifsha motrën pjedh me të runa kari, pjedh ropsha. Ku një gojë me foli me shqiptarë se ju shi motrat, ju ju masakrojmë, pjedh ropsha, vetëm komentoni këtu. Ju ku mund një bani, këtu. Dele thuj një shqiptar të shifsha rëmë pjedh në Prishtinë shpjec. Del, del e ta shifsha motrën pjedh, del e nare shqiptarin e parë se i kemi Prishtinë, ta shifsha rracën, pej, ndrënic, ku të shoh ty kari, ku të shoh ty kari, del, del edhe thuj shpjec, ta shifsha motrën pjedh, del e thuj, del të shifsha motrën pjedh dhe të thojmë sa burrë je. Del, unë dal shash praton Shqipëni se thom kush të një veten shqiptar ja shi motrën. Kush nuk e një veten si kush nuk e do vetë flamurin shqiptar ja shi motrën pjedh. Vjen milis Prishtinë me flamur. Kush thom, kush të dëshir flamur ja u shi krejt motrat. Hm, ti më hakar, gjasë se gjasë në mbo. Pjedh rosh. Shpjeca. Rë më të shirë sërb. Shifsha familjen pjedh, rëpshim. Pjedh rosh. Në rrap s'kar se të shiva motrën pjedh. Pjedh rëpsh, për jashtë. Rëpsh shkërdy ma. Erti, me në ndro flamurin, ju, pjedhat e motrës. Një minut të çuna, se një problem, një minut.